Përshëndetje, miq. Sot është një temë në lidhje me... Ndoshta, shumë nga ju e kuptoni që jeni të pamotivuar mbas zgjimit tuaj. Dhe pse ndodh kjo? Para se të filloj të tregoj disa shenja, unë dua të bëj të qartë se nga një mesaj që ka marrë nga një person i rizgjuar, më sigurisht e falenderoj, më shkruan mesaj që përse flas me mask dhe e kuptoj që ajo sa po ka filluar të vijë në videot dhe nuk e di përse, por për gjithë ata që janë të rinë, sepse është një moment ku ndërgjegjësimi kolektiv është në një rritje për të gjithë. Dhe ajo që është kryesoria është që çdo shtëpi po fillon të shkëlqej nga drita që është vetëdije. Pra, njerëzimi po bëhet i ndërgjegjshëm dhe një nga këto është dhe zhimi i njerëzve. Qa do të thotë në këtë moment që shikuese Shpirti mrekullueshëm të di, apo dhe ju që i shifni videon, të dini që unë për momentin jam pa dhëmb për një gojë të re dhe ndërkohë kjo do kohë për shërimin tim dhe prandaj unë klas me mask për estetik, sepse nuk është higjienike të flasësh me një gojë pa dhëmb. Ndërkohë mësoni që ajo që është kryesoria për të gjithë ju është kjo që bëj unë, nësa pyesni dikush nga ju, po përderisa nuk e goj, atëre do më të punon me mask, atëre bëj pushim. Dhe pyetja është e drejtë që edhe ne duhet të bëjmë pushim, por ju lutem, u kam një energji të mrekullueshme, që edhe pse kam mask në gojë, edhe pse fryma duket pak e bezdisur, sepse nuk është një lloj që të marrësh direkt frymë, përsëri shpirti së re për t'ju ndihmuar ju. Dhe një nga këto ndihmime në këtë kohë, për të cilën ndërkohë që shumica nga ju e keni arritur zgjimin tuaj, apo jeni në proces, është edhe pjesë e re për të cilën vinë në zgjimin shpirtëror. Dhe ajo që do të kuptoni tani është përse shumica nga ju, dhe këtë unë e kam ndjerë dhe vetë kur isha do me që në procesin e sidomos të transformimit tim, është të kuptoni që kjo bëhet që ne ndjehemi të shkëputur dhe të pamotivuar për arsye se është pjesë e procesit. Prandaj është një mrekulli që ju, duke qenë se nuk jeni vetëm, ju drejtoheni dhe i riktheheni, edhe pse shpirti juaj kërkon, pra të bjerë në zonën e ratis, më falni, jo shpirti, se shpirti, në qofse do të dëgjoni, shpirti kërkon rritje, kërkon zhvillim. Por është ajo që do të vazhdoj në vazhdim përse ndjeni të pamotivuar. Është e vërtet që ne humbim, pra një lloj, kemi një lloj shkëputje dhe një lloj pamotivimi, dhe pse ku ne fillojmë rrugën e zhimit të shpirtit dhe kujdes për ju që jeni në fillim të procesit, për të cilët keni ardhur këtu në këto video, sepse jeni, pra, ndihmoheni, atëherë që ndodh, ku ne fillojmë këtë proces, është e vërtetë që ne hymë në një proces që ne nuk e dimë dhe nuk e kemi parë, apo shumë gjëra, apo lidhjet që ne ndodhin gjatë rrugës të zhvillimit tonë, është që ne mësojmë shumë gjëra për të cilët ne nuk i dinim më përpara, dhe duke vazhduar me këto gjëra për të cilët ne nuk i kemi ditur, pra është një rrugë që me të vërtetë nuk e dini, ne përsëri kuptojmë që është një rrugë manitse,
është një rrugë që me të vërtetë ne mësojmë shumë gjëra që ne nuk i dinim nga jeta e parë. Dhe ne arrim, do me thënë, çdo ditë e çdo ditë mirë e mirë në gëzim. Kjo është ajo që ne në këtë pra gjatë kohës të procesit të zimit, ne kuptojmë kuptimin e vërtet të jetës, pra të jetës tonë të vërtet. Ne kuptojmë se çfarë po ndodh për rreth nesh, dhe ne kuptojmë se në çdo ditë bëhemi mirë e mirë e mirë. Por, çfarë ndodh? Përse ndodh shkëputja, përse ndodh që ne bëhemi jo të motivuar? Kjo ndodh sepse ne pra fillojnë ndryshimet. Dhe në momentin që ne fillojnë ndryshimet, ne duam që të kthehemi siç ishim më parë. Por ju lutem, bëuni me të vërtet, me sinqeritet, me vërtetësinë e sinqeritetit. Është vërtet që ne duam të kthejmë orën pas për të parë akoma më shumë për atë se çfarë me ne, pra në lidhje, për të bërë më të qartë, në lidhje me zgjimin tonë. Dhe në këtë moment që ju ndjeni të pamotivuar, është që mësoni një gjë. Kjo vjen nga disa arsye dhe nga disa shenja. E para që kjo vjen është që ne kemi hyrë në një proces të zgjimit të shpirtit, që do të thotë ka një ndryshim të thellë të kuptimit të jetës dhe është i ndryshëm dhe i fortë për çdo individ, sepse ne jemi individ unik, pra çdo individ varet nga eksperienca e jetës, varet se si keni kaluar në jetën tuaj nga fëmijë e deri në momentin për të cilët ju u zhuat. Pra ju bëtë të vetëdijshëm për diçka. Të mos ju vi çudi që shumë persona, pra nuk është e pazakonshme që individ arrin në një kuptim të pra në një kuptim të mirë të jetës, dhe ndërkohë kjo i bën që të ndjehen të shkëput, të ndjehemi të shkëputur, pra në këtë moment jo të gjithë, po dhe ajo që vjen nga kjo është sepse ju keni hyrë në proces të zgjimit për të cilën ju nuk e keni ditur më parë. Pra kjo është që ju ne ndihemi në fillim të shkëputur nga realiteti, por edhe jo të motivuar. Përse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse në mene ku ne zgjohemi kemi një ndryshim thellësisht në lidhje me kuptimin e jetës, jo vetëm si person, por edhe në lidhje me botën. Pra është ajo që ne kemi një ndryshim thellësisht me atë çfarë po ndodh me ne. Dhe shumica nga ju, ashtu sikur se unë dikur, është ajo që ne bijem, pra kemi një lloj shkëputje me realitetin sigurisht, sepse ju keni ndryshim në identitetin tuaj, ju është ndryshuar energjia. Dhe kjo është ju, pra jeni lidhur me shpirtin, me energjin, dhe kjo është ju ndjeni, pra të shkëputur, dhe ju bënë që sigurisht keni pasoja fizike dhe jo fizike, pra fizike i keni në trupin tuaj që ndjehet, ndoshta, unë nuk do të ishte keni video, kush janë, që ndjeni, ku ju zgjoheni, por ndërko të kuptoni që kur ju analizat ju dalin mirë, do të thotë, pra këshirë, ju jeni zgjuar, ju jeni në proces, dhe kjo ju bën që ju të ndjeni të shkëputur dhe të pamotivuar. Ajo që ne mësojmë gjatë kohës, pra të kësaj është që të zimit, është që zimi në është i thellë dhe ka një lloj trënd, pra një lloj shkundje, tronditse në thellësi, në lidhje me ekzistencën e jetës tonë, pra vetë me jetën tonë. Po kështu, ne gjatë procesit të zimit, ne mësojmë që besimet tona, për të cilat ne i didim në jetën e parë, ashtu si ne i kishim mësuar, ato, pra në botën fizike, pra si jeton të gjithë, është që ato janë të pavërteta. Dhe tjetër është që ajo që ne në këtë moment, pra gjatë procesit të shpirtit, ne jo vetëm që lidhemi me vërtetësinë e vetes tonë,
por edhe me universin pra ne e kuptojmë që gjërat dhe lidhjet me qenje, pra si qenje njerëzore, por edhe me gjithë universin, me gjithçka që ekziston, ka një lidhje, sepse ju e kaloni këtë gjatë procesit të zgjimit tuaj. Pra çfarë kupton? Ne arrim në një ndërgjegjësim të lartë, dhe ky ndërgjegjësim është ajo që ne kemi një ndryshim të thellë me kuptimin e jetës për të cilën ne kishim mësuar më parë, dhe gjatë procesit të zgjimit është një proces për të cilën ne nuk e njohim, por shpirti, kur ne i dorëzojmë shpirtit, shpirti na drejton, dhe kjo është ne kalojmë fazat e zgjimit të shpirtit, për të cilët doni apo nuk doni, dhe për këtë kam bërë një video dhe janë 6 fazat e zgjimit të shpirtit, për të cilën do t'i kalonin vetëm me një ndryshim. Shpejtësia e zgjimit të procesit tuaj në krahasim me vitet 10 vjeçarin apo edhe mbas koronës ka një ndikim më të shpejt, pra ka një zhvillim më të shpejt. Pse? Sepse bota ku ne jetojmë është ndar, si thua, është ndryquar tani, dhe është një pjesë, pra gjithma jetojnë akoma me lojën e ashtu si ne kemi jetuar në jetën e parë, por edhe gjithma tjetër është me ndryshimin e jetës, është me atë që me të vërtet, me kuptimin e vërtet e jetës. Pra ne ndryshojmë gjatë procesit të rrugës të zgjimit të shpirtit, ne do të kalojmë ndryshimet pra transformuese të thella, për të cilën na bëjnë që si e shohim ne veten tonë, pra si në lidhje me veten tonë, po ndërkohë edhe vendin tonë në botë. Kjo na bën që ne të ndjehemi të shkëputur dhe jo të motivuar. Mësoni që si ta ndjeni, mësoni që shumica nga ne kur kalojmë pra gjatë procesit është si diçka që ne zgjohemi në një ditë, pra zgjohemi dhe gjithçka ne fillojmë që bot kuptimi jon për jetën në lidhje me atë në lidhje me lidhjen tonë, me marrëdhënien tonë, me veten tonë, apo me atë që ne kemi arritur një lloj lumturie, një lloj paqe, një lloj jete pa stres. Pra ne zgjohemi në një ditë dhe ne e kuptojmë atë që ne nuk jemi më, pra kemi ndryshuar thellësisht në atë çfarë ne ishim më parë. Pra kjo o kupton që të gjithë ne që jemi, pra që jemi të zgjuar, që kemi, pra gjithë njerëzimi për të cilën i janë zhjuar, është duke hyrë në procesin e zhjimit të shpirtit, për ne është si një, pra imaginojni si një loj, pra si regullat e një loje, për të cilat ndryshojnë brënda natës, dhe kur ndërko, pra për ne ndryshojnë brënda natës, kur ndërko me këto regullat të lojes, jetë vjetër, pra jeton shumë njerës, familje tona, apo partneri juaj, apo shoqëria e të tjerë, për të cilën vazhdojnë të luajnë me regullat e lojës vjetër. Pra për ne është diçka që ndoshtë, pra vjen në këtë gjatë procesit, dhe kjo sigurisht që ne na bën për një moment të pamotivuar, të shkëputur, dhe është e vërtet që ne jemi të shkëputur nga realiteti për të cilën ne ishim, pra jetonim ose jetonim shumica e njerëzve. Dhe si pse na bën të shkëputur dhe të pamotivuar, është ajo që ne fillojmë të kuptojmë që jeta për të cilën ne po jetojmë është kryekëput ndryshe nga ajo që ne kemi mësuar përpara. Pra ne gjatë procesit të zgjimit të shpirtit mësojmë shumë gjëra për të cilën ne nuk i kemi ditur, dhe ajo që është që ne kuptojmë që jeta jonë është ndryshe. Vlera jonë për të cilën më përpara ne shikonim vlerën të tjerë, dhe kjo për ne ka ndryshuar. Po kështu edhe qëllimi i jetës për të cilën ne kemi ardhur në zgjimin tonë. Pra çdo gjë ka ndryshuar kryekëput nga jeta e parë. Tjetër, ne humbim shumë shok apo shoqe të kohës sonë, të vjetër.
ndërkohë është ajo që bisedat për të cilën bëhen, pra, për, sepse ne jetojmë në këtë, për ne janë me të vërtetë, nuk na përshtaten, ma, pra, janë pa kuptim, nuk përshtaten. Po kështu, këto gjëra ndodhin edhe me familjen tonë, familja jonë, nuk na kupton çoftë edhe ndoshta dhe partneri, pra edhe prindrit tuaj apo motra vlezë apo edhe partneri juaj tjera apo shoqëria nuk na kuptojnë dhe kërkojnë që ne të kthehemi si ishim më parë. Pse? Sepse atë din, pra atë jetë din. Por kujdes, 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 shënim, shënim, shënim. Nuk ka rëndësi se jeni në fillim të zgjidhjes, nuk ka rëndësi se jeni në proces të zgjidhjes të shpirtit, nuk ka rëndësi se jeni në transformimin tuaj dhe ky vitesh me të vërtetë. Por shumicën e njerëzve që nuk e kanë arritur shpirtin binjak, por edhe flakën e tyre binjake, për të cilën kjo varet, sepse jo të gjithë mund të jeni të përzgjedhur, por gjithsesi kuptoni një gjë. Të gjithë ju që jeni në dhimin e shpirtit, pra jeni, pra e kuptoni gjithçka që tregova deri tani, që jeni ndryshe, pra jeta juaj është ndryshe nga ajo që keni më parë, është që nuk është puna juaj të ndryshoni të tjerët, shënim, po gjithashtu qoftë, pra të ndryshosh qoftë familjen tënde, apo partnerin tënd, apo motrat, apo fëmijët të tjera, nuk është puna juaj. Por ju nuk do të ndryshoni as veten tuaj për t'ju përshtatur familjes, apo partnerit, apo të tjerë. Ju jeni, doni apo nuk doni, ju do të kuptoni që edhe pse gjatë procesit përpiqeni, sepse e bën mendja që të ktheheni si ishit më përpara, ju e kuptoni që ju nuk jeni më, pra as në jetën ku ishit, por është dhe ajo që ju nuk i përshtateni më jetës parë, por nuk e dini edhe çfarë do të vijë, pra në perspektivë. Ajo që është e vërtet, është që është me të vërtet një zgjim shpirtëror i fort, dhe sidomos për njerëzit për të cilën ka shumë trauma, sidomos të viteve, po hy 55, 60, 70, 80, 90, okej, varet sepse bagazhet e vjetra, besimet e vjetra të kufizuar kanë qenë më shumë të pare të dishme në kohën që i kemi qenë e fëmijë. Pra edhe pse ne ishim më mirë se prindrit tanë, për sëri, ne morëm me vete të gjitha zakonet, apo ato për të cilat dëshirat, apo ato ndjenjat tona, apo që ne kishim nevojë, ashtu si shoqëria, ne na mësoj kur tem shoqëria, është në përgjithësi duke futur prindrit, institucionet, shkollat tona, sepse ashtu ishte zhvillimi në atë kohë. Pra, paletëdia ishte më shumë në kohën tonë se sa tani. Pra, tani njerëzit po ndërgjegjësohen, dhe si, pra, çdo gjë është në zhvillim, çdo gjë ndryshon, dhe njerëzit e kuptojnë, dhe ka ardhur momenti që nuk i pranojnë më ato kufizime, apo çfarë shoqëria është duke kërkuar. Pra statusi shoqërisë na kërkon që pra të vazhdojmë të ngulim këmbë për të arritur atë që ne dëshirojmë. Por kjo është vërtet që ne të gjithë kemi ëndra, por jo me atë mënyrën që është mësuar, që bëj, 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 njerëzit nuk po marrin frymë. Pum, zjo në mëngjes, shko në pun, këtheu nga puna. Ndoshta njerëzit që kanë dhe bizneset e tyre, punojnë dhe me orë të gjata dhe me orë nate. Dhe ajo që ndosht tani, kanë punuar një jetë të tërë, duke lënë familjen pas dhore, fëmijë pas dhore, sepse janë turu në bazë biznesit, dhe këtë biznes që, pra, fitim që kërkoni, sepse është ajo, do më zëshmëria për sukses, për fitim, tani po i lënë në lidhje në dëm të shëndetit tyre. Pra të gjithka që punua një të tërë, gjoja në stonjza për të kryuar pasuri, atë pasuri po e shesin tani për të mbajtur, jo për tjetuar, po për të mbajtur frymën, pra për të mbijetuar. Pra të gjithë nuk po jetojnë, sidomos gjeneratat e mia, nuk po jetojnë, por duke jetuar me ilaçet po mbijetojnë. Por ju që jeni zjuar, ju jeni të bekuar,
De kjo që ja u bën procesin shumë të fort, por të jeni të sigurt që ju do të arrini të gjeni veten tuaj të vërtet, duke punuar me të gjitha bagazhet e vjetra, me të gjitha besimet e vjetra, me të gjitha traumat tuaja, me të gjitha ato në lidhje me kufizimet, qoftë hije mendore, qoftë emocionet që ju keni në trupin tuaj, dhe duke të kuptoni që ju do të dorëzojeni shpirtit, të doni veten tuaj dhe të jepni vetes kohë, hapësirë, pra hapësirë kohë, pra durim, qëndrueshmëri, besim dhe ndërkohë dashuri. Këtë kërkon shpirti juaj. Shenja e dytë, sepse kjo është ajo që ne kalojmë gjatë kohës zimit tonë, dhe kjo na bën që të jemi pra të shkëputur, dhe të jo të motivuar. Është e vërtet që procesi i zimit të shpirtit do të keni, do të ndjeni të trishtuar, do të ndjeni të depresuar, do të ndjeni të vetmuar, por të jeni të sigurt që është e procesit dhe do të dhe çdo ditë ju ndryshoni. E shenja e dytë që ju është që ne manifestojmë një ndjenjë. Pra jo të motivimit, se të po tregoj, dhe pse, pra një lloj mungese të motivimit. Po përse ndodh kjo? Kjo ndodh se gjatë kohës së procesit ton, pa si që tregova më për shenjën e parë, është që ne arrim një ndërgjegjësim të lartë. Ne arrim një ndërgjegjësim të lartë që ne kuptojmë që shumë gjëra që ne, pra ne, përpara dukeshin të rëndësishme, tani ato nuk kanë vlerë për ne, janë të parancishme. Dhe kjo na bën që ne, duke qenë se i kemi hyrë në një botë të re, për të cilën ne nuk e njohim, dhe kjo është, ne na bën që të ndihemi të shkëputur, jo të motivuar. Si ta kuptoni, le të themi që duke qenë se ne kemi arritur një ndërgjegjësim të lartë, ne jemi dhe kuptojmë që ne nuk jemi më në lidhje me atë çfarë bota fizike, pra bota e materjes, pra ne e kuptojmë që ne nuk na lidh më ajo vlera e suksesit të materjes, pra nuk jemi të lidhur me materjen. Ne kuptojmë që ne jemi të kënaqur me gjithçka që kemi, kjo nuk do të thotë që ne nuk do të arrijmë mëndrat tona. Po kjo ka të bëjë me atë që ne nuk jemi më që turremi mbas materjes, pra mbas suksesit fizik të materjes. Dhe kjo na bën ne që ne edhe në qoftë se kemi një punë, pra që kërkon përfitime të larta e të tjera, ose për shembull ndoshta ju shumë nga ju keni biznesin tuaj, që keni punuar. Dhe gjatë kohës së procesit të rritjes tuaj ju e kuptoni që ju nuk doni më të punoni ditë natë me biznesin tuaj, sepse ju jeni keni një ndërgjegjësim të lartë dhe ju e kuptoni tani që ju doni të kushtoni lidhje edhe familjes tuaj, pra në lidhje me fëmijët tuaj, pra angazhim vetes tuaj, sepse ju shpirti juaj kërkon rritje e zhvillim, pra kërkoni si të thuash nuk jeni më të lidhur bash, pra puna për të vazhduar me përfitim financiar, për ne që kemi arritur ndërgjegjësim të lartë, nuk është më kjo që ne na shtim, pra bota e materjes. Kjo është që ne na bën të mos ndihemi me motivim. Pse? Sepse në jetën e pashë jeton shumica, është që ne jemi mësuar që motivimi për ne, pra, është që na përmbush ne, pra na përmbush. Tjetër ndihemi mirë. Pra si ndihemi mirë, shumë gra, po ma gra për këtë rast, po dhe burra po ma gra, duke qenë se në marrëdhënien e tyre diçka nuk shkon, merren zakonisht për të humbur mendjen, merren fort me pushtëpia, pra janë të lidhur deri në ekstrem, mund të jeni edhe kështu që kuelini një laps aty dhe ta keni, pra kontrolli, kjo është kontrolli. Sepse motivimi sipas mendjes, pra është në bazë të kontrollit dhe kontrolli është në bazë të frikës. Kuptoni një gjë tjetër, është që ne domosdoshmëria për sukses, pra ne si fëmijë na është mësuar që atë që kemi të mos i dorëzojmë, edhe nëse puna nuk na pëlqen, edhe nëse marrëdhënia nuk shkon mirë,
Ta domozdoshmëria për të arritur sukses në çdo aspekt të jetës, ha, qoftë në financë, pra në biznesin tuaj, në punën tuaj, në marrëdhënien tuaj të tjera. Dhe tjetër është që ne ndihemi mirë, pra kjo është ajo që është motivimi si pas jetës tonë të parë, ose që jetojnë edhe pjesa ndërmuese e familjes tonë e tjera, pra kërkojnë motivim. Dhe ju e dini që e zëmë, dikush e zëmë, po marë ekstrem, dikush do që të është i shëndosh dhe do të lej pra ndjen dhe do që të bëj fitness me qëllim që të rëzoj apo dietë që të rëzoj kile. Dhe sigurisht motivimi tyre është që okej, do të filloj dhe e filloj. Por kjo nuk zgjat, ata mund të me motivim, mund të bëj një muaj, dy muaj dhe pastaj rrin. Kjo për ne, kjo nuk ndodh më, është vërtet që ne për momentin jemi jo të motivuar, sepse ne kemi arritur një ndërgjegjësim të lartë, dhe kjo na bën që ne të ndihemi të shkëputur. Pse? Sepse motivimi në zinin tonë është kokë poshtë, pra është krye këput, ndryshe nga motivimi si pas në jetën e parë që ne kemi patur, apo edhe që jeton shumica. Por, mësoni, dhe do të ju në shenjën e tretë, ne nuk jemi larguar nga motivimi, por ne jemi në shenjën e tretë, kemi hyrë në në fazën e transformimit tonë, për të gjetur në semel rënjët tona, kush jemi në netë vërtet. Pra, do të kuptojmë jo vetëm jetën tonë, por edhe ekzistencën në lidhje me jetën, me veten tonë, me kjo është, dhe më farni për të gjetur qëllimin në vazhdim të drejtimit, të udhëtimit, pra sepse ne jemi në udhëtim, pra ne uzjuam shpirtërisht, pra ne kuptuam që ndodhi me ne, ne kuptuam që ndryshuam, pra jemi ndryshe, por tani është që ne do të vazhdojmë të jim mëser dhe qelësi kryesor i, pra të kuptoni në këtë proces normal, është që ky motivim, pra jo shkëputje apo jo motivim, është i përkohshëm. Pse është i përkohshëm? Sepse të kuptoni që ju çdo ditë gjatë procesit të transformimit tuaj, pra që keni ju në këtë farë, ju jeni, pra energjia juaj është duke u rritur, dhe kjo në momentin që ne rritemi, pra stresat e hijeve apo emocionet për të cilat ne nuk i kemi përpunuar, këto detyrimisht ne nuk jemi vetëm, ne jemi të lidhur me energjin, dhe çfarë ndodh, hap pas hapi energjia jo rritet. Në momentin që rritet në një, pra në një, ju zhjuat dhe ju lidhet me zemra. Zemra do të hapet tërësisht për ne, sepse qëllimi i shpirtit është që ne të jemi me zemrë të hapur, të jemi me mendje të hapur dhe të dëgjojmë intuitën zemrën tonë. Sa më shumë ne të dëgjojmë intuitën, sa më shumë ne të jemi në brëndësi të shpirtit, sa më shumë ne të dëgjojmë zënin e brëndësëm, aq më shumë ne do të kuptojmë edhe përse ne jemi, pra kush është qëllimi i shpirtit që ne po vazhdojmë. Pra, mësoni që ne uzjuam, pra zimin e arritëm, dhe kjo na bën që ne jemi jo të motivuar, sepse si pas asaj që ju vazhduat procesin e zimit, shpesh ju jeni me egon shpirtërore, dhe pra ndjeni mirë, por jeni me egon shpirtërore. Por në momentin e transformimit, ju do të gjeni në të vërtet. Kush ju jeni në të vërtet? Kush është qëllimi që shpirti ju soli këtu? Dhe kjo është që ju do të gjeni, pra ndaj është që pra ndjet që jo e motivuar, dhe është e përkohshme, sepse ju përsëri do të ndjeni, pra energjia rritet nivel më nivel. Ne kemi 7 chakra dhe këto 7 chakra hape nivel më nivel. Në momentin që ne jemi në ndërgjësimin të të lartë, kemi pasyrës dhe të hape chakra e qytit, e syrit të mëndjë, e kurorës tuar, por këto nuk vjen, sigurisht gjatë kohës, hijet mendore, hiqen, hap pas hapi,
polvaret si pasa sai në vili që ju keni hyra në lidhje me përpunimin e të gjitha gjërave apo lidhjeve që ju keni patur me familjen tuaj, pra trëngu me familjes tuaj e deri më sot, dhe kjo ju bën që ju do të gjeni dhe të tuaj autentike, kush ju jeni në të vërtet, dhe ajo që do t'ju bëj që t'ju jeni në një linjë me thirrjen e shpirtit tuaj. Pra kjo si ju ndjeni të pamotivuar. Pra ju do të arrini në këtë moment, pra është e përkohshme, do të arrini që do të gjeni veten tuaj të vërtet dhe rolin tuaj në këtë botë. Gjatë kohës që ne kalojmë këtë proces, ne kuptojmë shumë që bota me të vërtet është kryekëput, ndryshe nga ajo që ne apo shumica jetojnë, pra në lidhje me pra çfarë ne kemi mësuar ose çfarë vazhdon bota e materjes sot, por ndërkohë edhe për pjesën ndërmuese që vazhdoi me statusin e shoqërisë për të vazhduar, për të ndjekur dëshirat e tyre sipas statusit të shoqërisë, pra për ta janë të rëndësishme, ashtu si që thash, motivimi, vlera për të parë të tjerët dhe të ndjekin ata, pra për, ndoshta për të dhënë vlerën që kanë tek të tjerët duke vazhduar, pra duke i dhënë vlerën tek të tjerët, duke ndihmuar të tjerët, dhe çfarë bën energjia e tyre sise, pra edhe kjo është shumica e njerëzve vuan sot sepse kanë punuar një jetë ashtu si kanë dashur të tjerët, ndërsa për ne ndryshon, ne vendosim kufin tani se ne kemi arritur në një ndërgjegjësim, edhe pse punojmë, duhet të punojmë për të jetuar, por ne nuk jetojmë duke punuar. Kjo është ndryshimi, sepse ne jemi shkëputur nga bota e materjes. Kjo nuk do të thotë që ne, pra kur arrim në ndërgjegjësimin tonë të lartë, në veten tonë të lartë, ne nuk kemi të drejtë arrim në lidhje me qoftë edhe me pasurinë në bollok, në pasuri, në qoftë në financë, qoftë në punë, qoftë në marrëdhënie të tjera, sepse këto janë të lidhura. Po ne dim se si të veprojmë, sepse ne dim çfarë është e mirë për ne dhe ne dim çfarë ne nuk duam. Pra kjo është ajo që ne me të vërtet jemi të vetëdijshëm dhe sigurisht në këto momente, kur ne dim çfarë duam dhe kur ne dim se çfarë nuk duam, ne ndihemi të vetmuar. Por besoni, është e përkohshme, sepse në momentin që ne do të, pra do të arrim në kuptimin e vërtet të jetës, është që ne jo vetëm që kuptojmë se sa e pavërtet është bota për të cilën pra vazhdojmë sot pjesa, gjysma e pjesës jetojmë, por edhe sa e bukur është jeta. Pra kjo është që ne do me të ndjehemi dhe është e përkohshme, jo të motivuar. Tjetër është që ne këtë lloj vetëdije, pra për të arritur në çfarë unë tregova deri tani, ne arrim duke hyrë në brëndësi të shpirtit tonë, duke dëgjuar zemrën tonë, duke dëgjuar intuitën tonë, zorrët tona, dhe këtë ne vetëdijen e madhe arrim duke jetuar me format, më falni, format të shpirtit që ju tashmë dini: meditim, leximë, dalje në natyrë, frymëmarrja, pastrimi i çakrave tona, sepse çdo ditë ne jemi të lidhur me energjinë dhe ne marrim energji pa i kuptuar energji, sepse këtu punon, ne jemi qenie njerëzore, jemi të lidhur me energjinë, po duke qenë jetën e pasurita nuk e din, dhe vazhdojnë, se drejta e tyre ne nuk mund t'i ndryshojmë ata, por ne ndryshojmë veten tonë dhe duke mbajtur dhe ditar me qëllim që çfarë kaluam gjatë ditës që gjithmonë emocionet ti përpunojmë apo e të pastrojmë dhe energjit, edhe pse ne e kuptojmë se çfarë ne duam, ne e kuptojmë se çfarë ne nuk duam, përsëri procesi i edhe pse jemi në vetëdije të lartë do të vazhdojë. Ju do të vazhdoni falënderimet, ju do të vazhdoni lutjet, ju do të vazhdoni poimet tuaja për tre gjërat përse dita ishte e mrekullueshme, sepse me një mendje të hyjnore, me një ndjenjë hyjnore,
Por edhe me veprimet tuaja, ashtu si veprua, kur hyt në fillim të zgjimit të shpirtit, që po ju duke se si diçka e humbur, pra ju kishit humbur, dhe është e vërtet, jeta juaj e parë humbur, vlera juaj humbi, po dhe qëllimi i jetës tuaj, pra nuk jetoni më si më parë, po ku jeni sot dhe ku do të arrini? Prandaj, besoni, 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 edhe nëse ndjeni pa motivuar, motivimi juaj do të kthehet. Kjo është që dëgjoni zërin e shpirtit dhe gjatë kësaj kohë, përse do të kthehen, ju do të lidheni shumë, ashtu si kurse unë, me njërës, ndoshta shumica nga ju, nuk keni, ka njërës që keni ndjekur nga fillimi e deri në vazhdim, por shumica, ndoshta, keni ardhur me voneske kanali, unë kam gati 3 vjetë që vazhdoj. Po të kuptoni që ju nuk keni ardhur pa qëllim këtu, sepse ju rezervoni me energjinë time. Dhe kjo është që ju do të lidheni me komunitetin tuaj, dhe është një mrekulli kur ju shkruani me njëri tjetrin, sepse ju nuk e kuptoni që ato fjalë që ju shkruani, ju është energjia që ëngjët, energjia, do me thënë, ato që ju shifni, gjithë sinkronizimet, apo numrat, apo të dojgjë që meni, është që ju nuk jeni vetër, pra ju ndjeni. Dhe kjo është një mrekulli kur ju shikoni dhe lideni me njëri tjetërin. Dhe mos ju vi që di që e zëmë, shumica nga para 2 vjetës apo e me tani shkëputen me mua. Është drejta ju, a ju nuk ju detyro ju. Por të jeni të sigur, nëse shpirti ju a se re, sepse kërkon, kërkon të di, kërkon, ju jeni këtyre apo këtheheni. Gjithsesi është e drejta juaj, ajo që shpirti im bën është që të kuptoni që ne jemi që një njerëzore dhe që arrim në vetëdijen tonë të lartë, pra në ndërgjegjësimin tonë, të kuptoni që ne, familja jonë, apo shoqëria jonë, apo e të gjithë, ne jemi që të gjithë unik dhe ne që të gjithë e shohim botën me syrin, pra si individ. Ne nuk kemi ndryshim si që janë të tjerët, e vetë një ndryshim është që ne dim se qëfar duam dhe dim se qëfar nuk duam, sepse ne jemi lidhur me veten tonë autentike. Ndërsa pjesa që janë akoma në rolin e pavetëdijes dhe ose nuk duan që të ndryshojnë, edhe pse ka ardhur koha që gjërat, pra shumë besime, shumë tradita për të cilat apo bagazhet të mjeta për të cilat nuk janë më, nuk e kanë më atë fuqinë pra t'i lëmë të shkojnë. Por kjo nuk është në dorën tonë, sepse ne nuk ndryshojmë të tjerët, na i vetë nga gjë, ne ndryshojmë veten tonë. Kjo është me një zemër të hapur, me një mendje të hapur dhe me një veprim që vlin, çfarë kërkon në këtë jetë, është që ne do të lidhemi dhe do të vazhdojmë. Ndoshta dikush nga ju kurse, dikush nga ju në përmjet videove, pra me njerës, pra ju nuk jeni vetëm, ju do të lidheni me komunitetin shpirtëror, për të cilën ju jeni me mendje, me ndjenja edhe me shpirt unik. Kjo është ju jeni e ndiqni këto video. Shenja e tretë është, mos ju vi çudi që zgjimi juaj, gjatë procesit të zgjimit tuaj, pas zgjimit, ndjeni të shqetësuar dhe konfuzion. Pra kjo vjen sepse ju keni filluar të hyni në udhëtimin e ri të jetës tuaj. Pra keni filluar në një drejtim të ri të jetës. Dhe kjo, për disa nga ju, kjo lloj periudhe mund të jetë që keni filluar, pra kjo lloj shqetësimi, kjo lloj konfuzioni, mund të jetë edhe në fillim të zgjimit tuaj, por mund të jetë edhe gjatë procesit të zgjimit tuaj. Por gjithsesi të kuptoni që nuk është se ju ndiheni të shkëputur apo jo të motivuar, por është ajo që si që tash ju jeni në procesin e zhvillimit e rritjes tuaj energjetiki, pra me energjin, dhe kjo vjen fazë pas faze. Ajo që do të arrini nga gjatë procesit, që ndjeni të shqetësuar dhe konfuzion, është që, apo jo të motivuar, është që shpirti juaj kërkon që ne të gjitha ato ndjenja tona, emocionet e ulta, apo
mendimet tona për të cilat në lidhje me hijet mendore që ne shumica i dini. I dini se që të gjithë gjatë jetës keni mbajtur pavërtit të si. E dini se çfarë me ju ka kaluar, por janë dhe disa gjëra që ne i kemi të trashëguara, pa i kuptuar ne i kemi marrë këto energji, dhe sigurisht kjo ka të bëjë me karmën. Por, më thoni një gjë, që ne ndihmohemi, prandaj, çfarë do lloj që ndjeni, mos u ankoni, çfarë lloj që keni, mos gjykoni, mos kritikoni, por durim, besueshmëri, qëndrueshmëri, dueni veten. Dhe mbi të gjitha, ju nuk jeni vetëm, bëni lutjet, dhe lutjet tuaja dëgjohen, ndjehen. Dhe edhe me zë është një mrekulli nëse i bëni. Pra kjo ka të bëjë atë që ne do të transformojmë këto gjëra dhe prandaj ka shqetësime apo ajo që ndjeni konfuzion. Po t'jeni të sigurt që është se po punon për ju. Dhe e fundi ju ndoshta kuptoni që ndjeni që nuk keni motivim. Kuptoni një gjë. Nuk është se ju nuk keni motivim, por motivimi juaj ka ndryshuar. Pse ka ndryshuar? Sepse ju kuptoni tani shumë më thellë se më përpara. Kuptoni që bota që ne jetojmë është ndryshe nga ajo që na kanë mësuar. Dhe tani duke qenë se ju jeni në udhëtimin e ri, jeni në rrugën e re të jetës tuaj, ju do të kuptoni dhe do të zbuloni kush jeni ju në të vërtet. Dhe ky vit për shumicën që nuk e keni arritur se kush ju jeni në të vërtet, çfarë doni të bëni në jetë, çfarë dëshire ka zemra juaj për të vazhduar në jetë, nëse ju ndjeni pengesa në lidhje me diçka dhe nuk jeni të sigurt se çfarë do të bëni, ose keni aftësi, por nuk keni një lloj frike të tash, nuk është gabim që ndosha ndjesh pra që ke frikë ose pasigur, por të besoni që ju kjo lloj motivimi do ju kthehet mbas një farë kohe, pra edhe nëse ndjeni këto gjëra, sepse ju do të shkëputeni nga frika, ju do të shkëputeni nga pasiguria dhe kjo vjen sepse shpirti juaj ju drejton për të rritur. Pra, ndoshta ndjeni që keni nevojë për të bërë një kurs, për të ndjekur atë që ju keni dëshirë ose të tjerë, ose kërkon pra atë që shpirti juaj ju zgjolli, sepse që të gjithë e dini. Dhe kjo lidhje me të cilën do t'ju vi, pra nëse ndjeni jo të është do ju vi, sepse ju me të vërtet do të arrini kur të lidheni, edhe pse shkëputeni nga shpirti juaj binjak, sepse kanë bërë shumë hijet mendore, përse ju universi do ju lidhi me flakën tuaj binjake, sidomos për njerëzit që janë të vendosur dhe ndjekin shpirtin, ju do të arrini në atë që ky proces, edhe pse për momentin duket që nuk jeni pra jo i motivuar, do t'ju vi, sepse universi do ju sjelli dashurin pa kushte, do ju sjelli dhëmshurin, do ju sjelli nënshuri, pra ju do të filloni të ndjeni edhe sepse energia juaj rritet e bëhet, dhe mbi të gjitha ju jeni të bekuar dhe në gjatë rrugës së shpirtit, pra të gjetjes mbashkimit të shpirtit, ju do të kuptoni që ajo që ne arrim me veten tonë është përgjigjen, është gjithmonë tek ne. Pra, çfarë ne duam, çfarë ne nuk duam, përgjigja është tek ne. Dëgjoni zemrën, hapni zemrën, dhe do të kuptoni që ju do të meni përgjigje, sepse universi ju ndihmon ju që të gjithëve që jeni të përgjigjur, dhe t'jeni të sigurt që ju që jeni në videot e mia, ju jeni me të vërtet të përgjigjur, sepse jeni lidhur me energjinë. Dhe kjo është mrekullia që gjithmonë t'i kujtoni vetes, gjithmonë, se përgjigja jeni ju. Dhe me mua, faleminderit, deri në video tjetër, nga pas.